Përshëndetje gjithëve, unë jam Shpend Nura, Kryeshef Ekzekutiv I institucionit Mikrofinanciar KEP Trust edhe kryesuesi Bordit shoqatës Mikrofinancave në Kosovë. Jemi këtu për me nda disa përvojave tona gjatë kësaj periudhës pandemisë, mësimet që kemi marrë, vështirësitë që kemi hasë dhe si e shohim sektorin dhe industrinë në periudhën vazhdim. Në pikat trasha, sektori mikrofinanciar operon që për një periudhë, domethënë mikrofinanca tradicionale operon për një periudhë 20 vjeçare, edhe gjatë kësaj periudhe ka qenë kontribues I zhvillimit ekonomik, krijimit dhe të punësimit, dhe se gjatë kësaj periudhe ka kreditu një shumë prej afërsisht 2 miliardë eurove dhe ka kreditu më se 450.000 kredi. Periudha 5 vjeçare e fundit për vitin 2015 ka qenë periudhë kur industria apo sektori është rritur në masë të konsiderueshme, edhe gjatë kësaj periudhe rritja ka qenë diku rreth 200% me rritje dyshifrore çdo vjet. Sot industria I shërben më se 100.000 klientëve dhe duke pas parasysh apo njësive familjare dhe duke pas parasysh se një familje e Kosovës ka 4 deri në 5 anëtarë mesatarisht, diku rreth 400.000 njerëz shërben apo kanë qasjen financa përmes industrisë mikrofinanciare. Operon në gjithë Kosovën me mbi 150 degë. Sektori është I licencuar dhe I mbikëqyrën për Bankës Shëndërore dhe operon bazë standardeve dhe rregullave të industrisë mikrofinanciare. Edhe misioni primar është qasja në financa për gjithë ata klientë individ të cilët nuk munden me I shfrytëzu apo nuk kanë qasje për një ose arsye tjetër në sektorin bankar. Bashkëpunojmë ngushtë me institucione ndërkombëtare financiare siç janë IFC apo Dega Bankës Botërore, EBRD-a, EFSE, si edhe fonde tjera investive në Amerikë dhe Evropë, për të cilëve edhe I marrin burimet e financimit. Më rëndësi është cekët se shumica institucioneve mikrofinanciare janë të certifikuara prej certifikimit SMART, certifikim ndërkombëtar I njohur ndërkombëtarisht, I cili siguron që institucionet gjatë punës së tyre klientin edhe mbrojtjen e të drejtave të klientëve kanë në fokus. Qasja apo fokusi I veçantë I institucioneve janë bizneset e vogla, bujqësia, veprimet artizane, si edhe kreditimi apo financimi për përmirësimin e kushteve të banimit. Përmes financimit, sektorit krijohet vetë punësim dhe vetë qëndrueshmëri financiare e këtyre njësive familjare. Sot, industria përkrah gjithsesi portfolio e saj është të shpërndar në proporcion 60 me 40%, domethënë 40% përkrah individet gjithsesi njësitë familjare në zonat rurale dhe më se 20% e bazës së klientelës janë biznese apo veprimtari të cilat menaxhohen nga femrat. Gjatë kësaj periudhe, po flas për periudhën 5 vjeçare, performanca e sektorit ka qenë relativisht e mirë, përmbi mesator në rajonit dhe çka vlen për të cekur është që edhe kredite këqija apo kredit me probleme kanë qenë shumë të ulta në nivelin e 2%, gjë që ka bërë që edhe performanca e industrisë të jetë në nivelin e duhur. Siç e ceka në fillim, edhe industria është efektu prej situatës pandemisë, sido që tjetë gjatë kësaj periudhe 2 mujore ka vazhduar operimin e saj pa ndonjë të lashë të madhe. Ju është përmbajt të gjitha rregullave dhe kërkesave të Ministrisë së Shëndetësisë dhe ka implementuar edhe vendimin e BÇK-s lidhur me shtyrjen e pagesës së kisteve të kredive, mos aplikimin e kamatave ndëshkuese dhe mos klasifikimin e këtyre kredive deri në një vendim të radhës BÇK-s. Në bazë statistikave të para, përmbi vërtet afërsisht 60% e kësteve gjatë kësaj periudhe janë prolonguara apo janë shtyrë për një periudhë 1 deri në 3 muaj, me shpresën që pasi që të përfundon pandemia, klientët gjithsesi relacioni klient me sektor të
vihet në pozicionin paraprak. Çka është më rëndësishme më ucek është që edhe pse në rrethana shumë të vështira, kreditimi, gjithsesi qasja financa nuk është ndërprer gjatë kësaj periudhe dhe për aq sa kanë lënë mundësitë dhe sa ka pas kërkesë, sektori ka vazhduar me i përkrah edhe bizneset edhe individët për ekstra financim dhe për me i realizu veprimtarinë e tyre gjatë kësaj periudhe. E dim që jemi në situatë të jashtëzakonshme, sidoqë të jetë për shkak se shenjat e para të kalimit të pandemisë vetëm se po vrehen tani, edhe industria është duke i marrë masat e duhura që në moment caktuar t'i kthehet normalitetit edhe të mirët me pasojat që i ka shkaktuar pandemia. Sidoqë të jetë gjithsesi parashikimet janë edhe prej Bankës Botërore, edhe prej Fondit Monetar Ndërkombëtar, edhe prej Bankës Qendrore të Kosovës, se bruto produkti vendor do të efektohet në një masë të konsiderueshme. Parashikimet e para janë që do të jetë deri në 5%, kurse ato më ekstreme e kalojnë edhe vlerën e 10%. Rënja e remitancave ka më qenë një ndër faktorët kryesorë që do të ndikojnë në këtë rënje të bruto produktit, rritjes së bruto produktit vendor. Dhe duke pas parasysh se sektori mikrofinancave përkrah sektorit bankar janë një ndër format e pakta të qasjes financa, gjithsesi që do të afektohen edhe nga këto parametra. Sidoqë të jetë, ne do të vazhdojmë me operu me kapacitete maksimale, do të gjendemi afër klientëve dhe për aq sa ka kërkesë t'ju ndihmojmë atë që të fillojnë rikuperimin dhe të vazhdojnë biznesin aty ku është të mundur. Një gjë që ja vlen më ucek, edhe për klientët të cilët do të kenë vështirësi gjatë kësaj periudhe, sektori do t'ju gjendet afër dhe do të mundohet të bëjë zgjidhjet më të mira të mundshme edhe për ata. Sektori mendojmë se mundet me qenë pjesë aktive e iniciativave të institucioneve shtetërore për kalimin sa më lehtë situatës, kështu që ne jemi të gatshëm që të bëhemi pjesë e çfarëdo grupi punues, iniciative të cilat do të ndihmojnë në marrjen e masave për me ndihmu zhvillimin edhe kthimin në normalitet. Vetëm se kemi filluar me bashkëpunu me institucionet ndërkombëtare financiare siç janë IFC edhe EBRD, që përmes kontributit të tyre të mund të kanalizohen këto iniciativa. Gjithashtu një masë e madhe e cila mundet të ndërmirët është edhe fillimi i bashkëpunimit me Fondin Kosovar për garantimin e kredive, përmes të cilët mund të garantohet kreditë të cilat do të jipen në periudhën vazhdim. Gjithashtu mendojmë se mendimin e rregullatorit duhet shikohet mundësia e trajtimit edhe të kredive të cilat mund të kenë vështirësi gjatë kësaj periudhe. Këshillimet individuale për klient gjithsesi që do të aplikohen me të vetmin qëllim që t'ju mundësohet klientëve të kalojnë sa më lehtë këtë situatë. Pastaj institucionet mikrofinanciare përmes mekanizmave të tyre dhe formave të kreditimit, gjithsesi përmes aplikimit të grejs periudhave për bizneset agrospecifikisht, po edhe për bizneset tjera, pastaj planeve variabileve të pagesave të kredive, edhe çfarëdo iniciative për subvencionimin e kamatave prej institucioneve ndryshme, me gjithë dëshirë sektori do të bashkangjitet me të vetmin qëllim që të mundësohet kalimi i situatës me sa më pak pasoja. Jemi të vetëdijshëm se gjendja e sektorit financiar në masë të madhe do të ndikohet nga situata e përgjithshme ekonomike. Edhe kërkesa për kreditë reja do të varet gjithashtu nga iniciativat për stimulimin e investimeve në këtë periudhë, e që janë ngushtë lidhura me masat që qeveria do t'i merr gjatë kësaj periudhe. Një faktor shumë rëndësi është që rikuperimi i shteteve ku diaspora jonë është fokusuar është shumë i shpejtë, po përmendi këtu Austrinë, Zvicrën dhe Gjermaninë. Gjithë indikatorët tregojnë se në këto shtete ka filluar periudha më shpejt e rikuperimit dhe po shpresojmë që
edhe efekti i diasporës edhe dërgesave diasporës do të jetë sa më i vogël, kështu që kjo do të na ndihmojë që të kalojmë këtë periudhë. Gjithashtu edhe bashkëpunimi me odat ekonomike dhe me përfaqësuesit e bizneseve dhe një koordinim i aktiviteteve gjithsesi që do të bëj këtë angazhim tonin më të lehtë. Sigurisht edhe çdo industri edhe sektori jon ka mësuar gjatë kësaj periudhe, domethënë ke marrë mësime për mënyrën e organizimit të punës, të lashët, ato hapësirat e përmirësimeve gjithsesi që janë dalë në pa, sido që tjetë mësimet e marrëra edhe për industrinë tonë kanë qenë që digitalizimi i industrisë është i pashmangshëm. Industria duhet mendoj për format më të sofistikuara të digitalizimit, duke filluar prej aplikimit online, prej vlerësimit kërkesave përmes credit scoring, edhe një gjë që po besoj që do të bëhet tema aktuale e diskutimit më njëherë pas pandemisë janë të nënshkrimet digjitale dhe aprovimi i ligjit për nënshkrim digital, për shkak se do ta shpejtoj dhe do ta mundsoj që gjithë procesi i kreditimit të përfundon pa pas nevojë të kemi kontakt fizik apo pa pas nevojë të kemi letra dhe procedura të cilat e ngadalësojnë dhe vështirësojnë procesin. Një gjë tjetër të cilën e kemi mësuar ka qenë work from home, puna nga shtëpia. Jemi bind që jo domosdoshmërisht ardha në ambientet punës mundson punën e rrjedhshme, domethënë mësimet e marrë janë që edhe puna nga shtëpia njëjtë sigurisht edhe prezenca në zyre mund të jetë efikase. Trajnimet online, takimet online, rritja e eficiencës në masë të madhe do të ndikojnë në ndryshimin e biznes modeleve dhe shkurtimin e kostove për shumicën e industrive edhe për industrinë tonë. Pagesat elektronike dhe ndërlidhja atyre me marrjen e shërbimit gjithashtu ka qenë një mësim i marrur dhe në cilën ne duhet të vazhdojmë të investojmë. Shkëmbimi i shënimeve data sharing përmes platformave ndryshme gjithashtu do të jetë një fushë e cila do të mund të avancohet edhe në industrinë dhe sektorin tonë. Integrimet gjithëpërfshirëse të më shumë sektorëve brenda platformave të njëjta gjithashtu është një mësim edhe një aktivitet i cili duhet të shqyrtohet, e-procurement apo blerjet përmes platformave elektronike, e-learning, gjitha këto janë platformat të cilat duhen dhe do të avancohen në periudhën vazhdim. Një gjë tjetër që shumë institucione, sidomos institucionet të mëdha, duhet me avancu janë zhvillimet e planeve për vazhdimsinë e biznesit, edhe pse në parim ato ndoshta kanë qenë shkruara në letër, po aplikimi i tyre ka qenë shumë i vështirë. Kjo na bën me mendu që në periudhën vazhdim, gjithsesi plani vazhdimësisë biznesit duhet të jetë prioritet i shumë institucioneve. Dhe jo më pak e rëndësishme është edhe rëndësia mbrojtjes dhe shënimeve, dhënave dhe shënimeve, GDPR-i, si dhe siguria e informacionit, se me avancimin e këtyre platformave gjithsesi mbrojtja e shënimeve dhe sigurisë e informacionit ka me qenë një fokus dhe një fushë gjatë cilit gjitha institucionet do të fokusohen. Faleminderit, uroj që të kalojmë sa më shpejt gjithë ne dhe të kthehemi normalitetit.